Falënderimet dhe lavdërimet i takojnë Allahut krijuesit të gjithësisë, vetëm Allahun e falenderojmë dhe vetëm prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Salavatet, përshëndetjet ja dërgojmë Muhammedit alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij dhe mbi ata cilët e pasuan, e pasojnë dhe do ta pasojnë rrugën e Rasulullahut deri në ditën e Kiametit. Të nderuar vëllezër xhamatlinj, sot me lejen e Allahut xhelle shanu wa xhelle xhelaluhu do ta shtjellojmë së bashku një temë që është shumë e rëndësishme për suksesin e besimtarit apo për sukseset e besimtarit, një muslimani, një muslimane drejt rrugës së Allahut subhanahu wa taala. Sepse të nderuar vëllezër, ne çdo herë kërkojmë nga Allahu subhanahu wa taala që më na dhon sukses, më na dhon të mira gjatë jetës. E në veçanti më na dhon sukses, mirësi, iman drejt rrugës së Allahut xhelle shanu wa xhelle xhelaluhu, edhe drejt rrugës së Muhammedit alayhi salatu wassalam. Ashtu sikur që e kërkojmë nga Allahu subhanahu wa taala, Allahu më na dhon dynjan, më na dhon të mira tek kësaj dynjas, kërkojmë nga Allahu subhanahu wa taala gjithashtu më na dhon suksese edhe gjatë jetës tonë në raport me Allahun xhelle shanu wa xhelle xhelalu, në raport me ibadetet tona ndaj Allahut subhanahu wa taala. Sot me lejen e Allahut xhelle shanu wa xhelle xhelalu, të nderuar vëllezër, në këtë mimber do t'i përmendi disa shenja apo disa alamete ku Allahu subhanahu wa taala, ku Allahu azza wa xal e bën tawfiq, e bën të suksesshme robin drejt rrugës së tij. Me një fjalë tjetër, edhe unë edhe ti kemi qef që gjatë jetës tonë, gjatë ditëve dhe netëve e tërë koha jonë më u regjistru apo me shku mirë në raport me Allahun subhanahu wa taala, me adhurime, me leximin e Kuranit, me punë të mira dhe duke u larguar prej mëkateve dhe gjunave. Edhe pse asnjëri prej neve nuk mundet me pështu prej mëkateve dhe gjunave, sepse jemi krijuar për të gabuar, por më i miri prej neve është ai i cili pendohet dhe kërkon falje prej Allahut xhelle shanu wa xhelle xhelalu. Xhamatlin të nderuar, më lejoni inshallah taala në disa minuta ta shtjellojmë së bashku apo të dimë së bashku se cilat janë shenjat apo disa shenja apo disa alamete që Allahu subhanahu wa taala e bën tawfiq do të thotë e bën të suksesshme rrugën, e bën të suksesshme robin e vet drejt rrugës së Allahut subhanahu wa taala. Të nderuar vëllezër, shumë njerëz sot prej krijesave, prej robëve të Allahut azza wa xal kërkojnë me pas sukses gjatë jetës, me pas sukses në punë, me pas sukses në biznis, me pas sukses në dynja, në çështjet e kësaj dynjas, por pak për njerëzve kërkojnë me pas sukses drejt rrugës së Allahut subhanahu wa taala, me pas sukses drejt ibadeteve, rreth mësimeve të Allahut, me pas sukses që për kësaj dynjas me fitua xhenetin dhe me kërkuar mbrojtjen nga zjarmi i xhenemit, me pas sukses që edhe kur sprovohemi me ditë që qysh sprovat tona do të thotë me i largu, me ditë se qysh sprovat tona me i përballu edhe kështu të me radhë. Prej shenjave të suksesshme të robit drejt rrugës së Allahut subhanahu wa taala, e para është أن يوفقه الله للعمل الصالح على اختلاف أنواعه بدنيا أو ماليا أو قوليا. Shenja e parë apo alameti i parë e robit drejt rrugës së Allahut subhanahu wa taala, alameti i parë i suksesshëm robit drejt rrugës së Allahut subhanahu wa taala, në fenë e tij, në dinin e tij, imani i tij, në raport me Allahun subhanahu wa taala, është Allahu xhelle xhelaluhu ja mundson robit vet, jepët mundësia nëpërmes onës Zotit që ajmë vazhdimisht me bo punë të mira, edhe qofse ato punë të mira paksohen,
po ai është i vazhdueshëm në punë të mira. Do të thotë është i vazhdueshëm në ibadete, nëpërmes atyre ibadeteve ku e kënaq Allahun subhanahu wa taala dhe mbi to zbret rahmeti, mëshira dhe të mirat e Zotit, dhe Allahu e ruan nga zjarmi i xhenemit. Allahu xhalleshanu wa xhalla xhelalu të nderuar vëllezër thot në Kur'anin famlart: "Wa may yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima." Dhe kush i bindet Allahut dhe kush i bindet Zotit dhe të dërguarit të tij, vetëm se ka shpëtuar në këtë dynjë dhe në botën tjetër. Do të thotë, dhe se kush i përmbahet mësimeve të Zotit dhe kush i përmbahet mësimeve të Muhamedit alayhi salatu wasalam, edhe pse ndonjëherë këto mësime pakson, këto ibadete pakson, por robi të jetë i vazhdueshëm, do të arrin një sukses të madh në këtë dynjë dhe në botën tjetër, thot Allahu subhanahu wa taala. Dëgjoni pra hadithin e Resulullahut sallallahu alaihi wasallam, i cili hadith e sqaron apo na jep një vetëdijsim që me kuptu çështjen e parë, me kuptu alametin e parë, me kuptu shenjën e parë rreth suksesit të robit në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Na po kërkojmë që me pas të mira në këtë dynja, po me pas të mira dhe për botën tjetër. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Idha arada Allahu bi'abdin khayran ista'malahu." Allahu subhanahu wa taala kur ja don robin, kur ja don khairin robit, Allahu azza wa jall kur ja don khairin robit, ista'malahu. Allahu azza wa jall e përdor robin e vet. E përdor. E kanë pyetur Resulullahun: "Ja Rasulullah, wa kayfa yasta'milu?" Qysh ka mundësi që Zoti me përdor robin e vet? Si ka mundësi Allahu azza wa jall me shfrytzu robin e vet, me përdor robin e vet? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Qala yuwaffiquhu lil'amali s-salih qabla al-maut." Au kama qala an-nabiy alayhi salatu wasalam, Allahu e shfrytzon, e përdor robin e vet në punë e mira, në punë e hajrit, ja mundson, ja lehtëson atij rrugën e xhenetit për me pas mundësi ai pastaj me vdek në rrugë të Allahut edhe në fund me hyrë në xhenetin e Zotit. Kjo është shenja e parë, alameti i parë për shenjave të suksesshme robit drejt rrugës së Allahut azza wa jall. Allah ja mundson vazhdimisht robit vet, krijesës vet, që ai me bëu punë të mira. O vëllai nderuar, ti edhe unë, pyete veten ton, sa e tu bëu punë të mira gjatë ditës edhe gjatë natës? Sikur një tregtar, për marrim shembull një tregtar i cili gjatë ditës kur shet një kerr apo shet diçka prej biznisit vet që e ka në pronën e vet, mirët me tregti, patjetër natën do të ta bëj një hesap ku e ka fitimin. A ka dalë në humbje apo ka dalë fitim? Gjithashtu edhe ti edhe une, na duhet me këshyr gjatë ditës ton, gjatë natës ton, me verifiku vetën ton, raportet tona me Allahun, sa punë të mira kemi bo, a kemi fal namazin, a kemi fal namazin kohën e vet, a kemi lexuar Kur'an, a kemi penduar te Allahu azza wa jall, a kemi bën ndonjë punë të mirë, a kemi vizituar ndonjë akraba, a kemi vizituar ndonjë të smuar edhe kështu të me radhë. Secili prej neve duhet ta verifikoj veten, me këshyr veten se ku është në raport me Allahun subhanahu wa taala. Për shenjave të mira, për shenjave të suksesshme robit drejt rrugës së Allahut azza wa jall, Allahu po ja mundson robit vet, krijesës vet, vazhdimisht me bëu punë të mira. Qofse ti je tyne, i cili je i vazhdueshëm vazhdimisht punë të Zotit, mësimet e Allahut edhe mësimet e pejgamberit, i vazhdueshëm me namaz, i fal 5 kohë të namazit, i vazhdueshëm duke kërkuar tobe dhe istighfar pi Allahut, i vazhdueshëm leximin e Kuranit, je i vazhdueshëm kërkim falje dhe kështu të me radhë, dije që je tu hec me një rrugë suksesshme drejt krijuesit ton, drejt Allahut xhalleshanu wa jalla jalalu. Anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Një njeri e ka pyet pejgamberin alayhi salatu wasalam: "Ja Rasulullah, eju nasi khair? Eju nasi khair? Kush janë njerëz të mirë?" Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Man tala umruhu wa hasuna amalu." Tala umruhu, kuna Allahu ja zgjat ymrin me jetun këtë dynja, por ai bën punë të mira, vepra të mira. Bën punë të mira, vepra të mira që e kënaqin Allahun subhanahu wa taala, nuk e hidhrojnë krijuesin e vet. Pastaj e pyeti përsëri i njëjti person: "Fa ayu nasi sharr ya Rasulullah?" Po kush janë njerëz e këqinj?
Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Man tala umruhu wa sa'a amalu." Kush jeton gjatë këtë dynja, po bën punë të këqija. Bën punë të liga, bën disa punë që Allahu subhanahu wa taala ka mundësi nëpërmes punëve që i bën ai, nëpërmes veprave që i bën ai, mundet me zbrit hidhrimin e tij, mallkimin e tij. Lusim Allahun subhanahu wa taala që prej mesit ton Allahu ta largoj hidhrimin dhe ta zbret rahmetin dhe ta rashtoj imanin që të bëjmë punë të mira të vazhdueshme, edhe nëse ato punë, ato vepra paksohen. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Afdalul ibada adwamuhu wa in qall." Ibadetet më të mira, jon ato ibadete, ato adhurime, atëherë kur janë të vazhdueshme, po edhe nëse paksohen. Kjo është shenja parë, të nderuar vëllezër, prej shenjave të suksesshme të robit drejt rrugës së Allahut subhanahu wa taala, i cili robi krijesa mundohet që vazhdimisht gjatë natës edhe ditës me bë punë të hajrit, me bë punë të mira që me kënaq Allahun, kurse mu largua për punëve të sherrit nëpërmes atyre punëve dhe veprave që Allahu subhanahu wa taala hidhrohet. Kjo është shenja parë, të nderuar vëllezër. Prej shenjave që Allahu subhanahu wa taala dhe prej alameteve që Allahu azza wa jall e bën të jetë robi i suksesshëm ndaj rrugës së tij, yuwaffiqahu lid-da'wati ila dinillahi azza wa jall. Allahu ja bën robit vet që me pas sukses në davetin e tij me njerëz, me pas sukses në thirrjen e Allahut azza wa jall edhe me familjen e vet. Ka sukses me gruan e vet, e thirr rrugën e Zotit, e pranon. Ka sukses me babën e vet, me prindët e vet, me vllaun, me motrën, i thirr rrugën e Zotit, ata pranojnë prej tij. Sepse është i butë, është i mirë, sjellet mirë me ta, dhe ata e pranojnë davetin e tij, e pranojnë mesazhin e Zotit, e pranojnë mesazhin e të dërguarit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është shenja e dytë prej shenjave që e bën Allahu azza wa jall që robi i tij të jetë i suksesshëm drejt rrugës së tij. Allahu subhanahu wa taala e bën që daveti i tij me familje të jetë i mirë dhe i bereqetshëm. Ti thirrim ata në vlera, të ju kallëzojmë aty në rrugën e Allahut, rrugën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, sepse kemi obligim o xhamat i nderuar. Bellighu anni walau aya, ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, kallëzoni për mua vetëm një ajet. Mjafton që çdo hutbe që ndëgjon, mjafton që çdo derë që ndëgjon për xhallarëve apo diçka lexon vet, fillimisht përmisoju ti vet, ku anfusekum, shpëto veten, pastaj dhe familjen ton për zjarmin e xhehenemit. Jo vetëm ti vet më u fal. Kur ngritesh me fal namazin e sabahit, kur çohesh me fal namazin e sabahut, mos u ço vet, po ço dhe bashortën ton. Ço dhe djalin ton, ço dhe vajzën ton. Le të fillon dita jot në përgjithësi me familjen ton, në barësi me familjen ton, me namazin e sabahit, dhe le të mbyllet dita jot me familjen ton, me namazin e yatsis. Kjo është feja jon. Kjo është rruga e suksesshme e robit drejt rrugës së Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu prej alameteve drejt një islamit të suksesshëm, ajo është kur Allahu subhanahu wa taala ja mundson që robi të jetë i vazhdueshëm në kërkim faljes dhe kërkim tobës nga Allahu subhanahu wa taala dhe largimin nga mëkatet. Prej shenjave, prej shkaqeve, prej sebepeve që ti me pas sukses drejt rrugës Zotit, ti më kon robi i mirë, Allahu ty me të dasht, që çdo njëri prej neve sikur që them bëjmë mëkate, bëjmë gjuna, por më i miri për neve është ai i cili pendohet. Nata jote, dita jote vazhdimisht me qenë kërkim falje, me kërku falje nga Allahu subhanahu wa taala. Me një kuptim tjetër, nëse dëshiron me qenë rob i suksesshëm drejt rrugës së Allahut subhanahu wa taala me dash Zoti, e ti me dash Allahun azza wa jall, më të fut imanin në zemrën tënde, me kuptuar qëllimin e kësaj dynjas, me dash ibadetin, hubbut ta'a, me dash ibadetin, me dash ibadetet e Zotit të përgjithshme dhe kurhul ma'sije, me urrejt mëkatin edhe gjunahin. Dëgjoni se çfarë thot Allahu subhanahu wa taala për robërit e tij të suksesshëm, të cilët vazhdimisht kërkojnë falje. Pejgamberi jon Muhamedi alayhi salatu wasalam vazhdimisht çdo moment ka kërkuar faljen nga Allahu, duke thënë o Allah falem. Transmetohet që me një transmetim 70 herë, transmetimi tjetër 100 herë ka kërkuar faljen nga Allahu, o Allah falem.
Kush jemi na që mos të kërkojmë falje nga Allahu, e mos të kërkojmë falje edhe ndaj vetes tonë, e mos të kërkojmë falje edhe ndaj familjes, e mos të kërkojmë falje edhe ndaj njerëzve. Do të vazhdimisht që muslimanit mësohet me kërku falje, po mos mësohet që ti shpeshtoj gabimet. Mos mësohet që ti shpeshtoj gabimet, qoftë me vetën e vet, qoftë gabimet e tij në raport me Allahun apo me të tjerët. Muslimani duhet me qenë i kujdesshëm. Kështu na ka mësuar feja jonë dhe dini jonë. Thot Allahu subhanahu wa taala në Kur'anin famlar, illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna al-janna. Përveç atyre të cilët besuan. Përveç atyre të cilët besuan Allahun azza wa jall, hynën din tërsisht, përçafuan fen Allahut azza wa jall. Wa amila salihan dhe bën punë të mira. Wa amila salihan dhe bënën punë të mira, fa ulaika yadkhuluna al-janna. Fa ulaika dhe ata do të futen në xhennet. Kush janë ata? Ata të cilët e kanë besuar Allahun, të dërguarin e tij, janë të vazhdueshëm punë të mira, bëjnë vepra të mira. Fa ulaika mysh dhe pe Zotit. Për këta besimtar do të hynë në xhennet, wala yudhlamuna shay'an. Atyre nuk ju bëhet pa drejt. Allahu nuk të bën pa drejt. Që ato çka e bën për Zotin nëse kimë gjet. Qoftë e mira apo qoftë e keqe. Dëgjoni me këtë thënie pe përfundoj hutbën e parë. Ebu Sulejman ad-Darani. Ebu Sulejman ad-Darani rahimahullah, njëri për ulemave, ka thënë kështut: Ahlu al-lejli fi lejalihim aladhu min ahli al-lahwi fi lahwihim. Ka thënë Ebu Sulejman ad-Darani, namazlit e natës që falin namaz nate, përpos 5 kohëve namaz, namazlit e natës që falin namaz natës, kanë ma shumë kënaqësi në ibadetet e tyne me Allahun, sesa ata njerëz që rinë ton natën në për kafe. Ata që rinë ton natën në për kafe, ata kënaqen. Po kënaqësia e një besimtari kur qot natën, përpos 5 kohëve të namaz, i del ndonjëherë gjumi natën e i falë që ato 2 recat namaz për hir të Allahut azza wa jall, kjo kënaqësi është më e madhe për veten e tij që e bën Zotit, sesa kënaqësia e atyre që e zhytin veten e tyre në për kafe gjatë tërë natës. Pastaj ka thonë Ebu Sulejman ad-Darani, ka thonë kështu: Wala al-lejlu walaula al-lejlu ma ahbabtu al-baqa'a fi ad-dunya. Sukur mos kishte me qenë nata, namazi natës, më fal natën, s'kishte pas shef me jetu në dynja. S'kishte pas shef me jetu në dynja. Që çfarë zemër që ky burrë e ka pas. Mos folim nalt për Resulullahut sallallahu alaihi wasallam. Sa e ka adhuru Allahun, sa ka bu ibadet Zotit, sa që transmetohet për pejgamberin alaihi wasallam, ton natën ka fal namaz. Namazi natës për pejgamberin ka qenë farz, kurse për ummetin e vet sunne. Sa që dhe komt i përcisin gjakë Resulullahut, Aisha radiallahu anha i thoshte: Ja Rasulullah, po ty Zotit i ka fal gjunat e të kalume dhe të pastajme. Qa shumë po falesh natën? Pusho pak, flej pak. Çka i ka thonë? Ja Aisha, oj gruaja me Aisha, awala akunu abdan shkura? A mos jem rob falendërues me falendëru Allahun? Tonat mira na ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Tonat mira, leje që neve s'po na shkon mendja mu qun namaz natës, po neve sa namazet ditës po na hupim bre. Sa po na hup gjumoja, sa po na hup dreka, sa po na hup iqindia, sa po na hup. Kurse po jetojmë, po kënaqem me të mirat e Allahut, e s'po ju shkon muslimanëve menja ndonjëherë natën mu çu për izat Zotit, me trokit derën Allahut azza wa jall, ose me fillu ditën e tij spaku me namazin e sabahut dhe me mbyll ditën e tij me namazin e yatsis. Allah i na udhëzoft neve e me neve udhëzoft edhe familjar ton. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. Thuni astaghfirullah yaghfir lakum dhunubakum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد.
Të nderuar vëllezër xhamatlin, të nderuar besimtar, ka dhe shumë shkaqe tjera, ka dhe shumë sebepe tjera, ka dhe shumë alamete tjera, shenja të suksesshme robit drejt rrugës së Allahut subhanahu wa taala, por koha nuk na mjafton tash në hutbën e dytë ti përmbledhim gjitha ato, por do t'i përmendi vetëm edhe një 2-3 shenja prej shenjave të islamit robit drejt rrugës së Allahut subhanahu wa taala. Prej shenjave, prej alameteve të suksesshme të robit drejt rrugës së Allahut subhanahu wa taala është idkhalu surur min qulubil muslimin wa qada hawaijahum. Sa mirë është kjo shenjë. Që kemi nevojë secili prej neve, domethënë këtë shenjë prej shenjave që është rruga jote me pas sukses, ibadeti yt me pas sukses, ti si musliman me pas sukses drejt rrugës së Allahut subhanahu wa taala deri në vdekje, idkhalu surur, mi ia fut muslimanëve në zemrat e tyre gëzimin, jo mi dhnu ata. Edhe mi ia krye, edhe mi ia lehtësua hallet dhe brengat e tyre. Mo ju alargua hallet dhe brengat e tyre. Kjo është një shenjë prej shenjave të suksesshme të robit drejt rrugës së Allahut subhanahu wa taala. Sa se vapësht. Ke kujdes o vëlla musliman. Së pari këshilloj vetëm, pas edhe ty. Ju këshilloj dhe juve. Ke kujdes me gjuhën tonë. Sa bon keq, bon mirë. Sa e rëndon dikon me një fjalë, lehtësoja. Thuja një fjalë të mirë. Futja në zemrën e tij gëzimin dhe largoja pikëllimin, largoja mërzit, ki shumë shpërblim të Allahu subhanahu wa taala. Qofse s'mundesh kur gjo me bo për vllahun ton musliman, për montën tonë muslimane, bon dua që Allahu t'ia lehtësojë hallet dhe brengat të cilat e kanë kaplu. Anna rajulan jaa ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, erdhi një njeri te pejgamberi alayhi salatu wasalam, fa qala ya Rasulullah, ayu an-nas ahabbu ila Allah azza wa jall. O i dërguari i Allahut, kush janë ata njerëz të cilët janë më të dashur te Allahu azza wa jall? Kush janë ata krijesa që Allahu azza wa jall i don shumë? Inshallah na jemi pyetyn ya rabbel alamin, me na dash Zoti. Pejgamberi alayhi salatu wasallam tha, ahabbu nas ila Allah azza wa jall anfa'uhum lin-nas. Njerëzit më të mirë, krijesat më të mirë te Allahu azza wa jall janë ata njerëz të cilët janë të dobishëm për tjertë. Tjertë ja shën hajrin tyne. O me ta pa hajrin, po du me ta pa hajrin xhami. E ti me ma pa hajrin xhami. Inshallah familja e ta shën hajrin ty. E tjertë me ta pa hajrin. E ju me ta pa sherrin. Me ta pa hajrin. Këta janë njerëz më të vlefshëm dhe më të suksesshëm drejt rrugës së Allahut subhanahu wa taala, të cilët janë më të dobishëm për të tjerët. Vazhdimisht bëjnë hajër. Sa për veti që bëjnë hajër, edhe tjerëve ju bëjnë hajër. Këta janë njerëz më të dashur tek Allahu subhanahu wa taala. Wa habbu al-a'mal ila Allah surur tudkhiluhu ala muslim. Dhe vepra më e dashur te Allahu azza wa jalla është ajo vepër e cila kur vllai ton musliman, motrës tonë muslimane ja largon mërzijen prej saj, prej tij, dhe ja fut në vend mërzijes dhe pikëllimeve gëzimin. E sot na po prekupohemi me problemet ndryshme të ndëruar vëllezër, secili pi neve kemi stres, kemi gale, kemi telashe, e mos shko diku na mja prish shtëpinë. E mos shko diku na mja thon një fjalë të rëndë. Vend se mja thon një fjalë të rëndë, thuja një fjalë të hajrit, e të mirë, largoja brengat. Allahu ty kam i të largu brengat në botën tjetër, kam i të largu ty mërzijen, sikletet në botën tjetër. Au takshifu qurba, au taqdi anhu dayna, mja largu një mërzi ose mja pagu borxhin. Qofse ke mundësit, në hall është, në dert është, mja lehtësu, mja pagu një borxh që s'po mund kryt me qupi borxhet, me ndihmu, që se s'mund e shtim, mi marrë shkacet sebepet për dikuna tjetër, me marrë iniciativa që mja lehtësu, Allahu ka me të shpërbly, au të të ruda anhu gjohan, ose mja largu, do më thonë një etje me në kuptim, mja largu ati, është undë, s'ka qka me hungër, s'ka harsh të shpia, ne këtu elhamdulillah tonat mirat i kemi, tonat mirat i kemi, asnjoni për tjetrit nuk kemi në zorë për një cop buk, për një cop buk janë në zorë ata që i kemi atje poshtë, atje që janë poshtë, ti ndihmojmë edhe ata atje poshtë,
t'ju zgasim dorën. Fillimisht familjarëve ton, pastaj edhe të tjerëve, nëse dëshirojmë na këtu që po punojmë me pas bereqet. Allahu na shtoft bereqetin ya Rabbel Alamin. Hadithi Rasulullahut sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, inna minan nasi mafatihan lil khairi maghaliqan li sharri. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, ka pi njerëzve që janë çelca që i mshelin punët e sherrit edhe janë çelca që i çelin dyrt e hajrit. Allah na mundsoft edhe neve me qenë çelca që mi hap dyrt e hajrit e mi mbyll dyrt e sherrit. Pastaj ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, wa minan nasi mafatihan li sharri, dhe ka pi njerëzve që janë çelcat sherrit, bëjnë sherr, bëjnë dom, maghaliqan lil khairi, i mbyllin kanalet e hajrit. Fauba liman ja'ala Allahu al-khayra ala yadihi. Lum ai i cili i lumtur koft ai njeri. Dua për pejgamberit alayhi salatu wasalam, i cili Allahu subhanahu wa taala ka mundsua që ai vazhdimisht nëpërmes durve tina me bo hajr. Allahu na mundsoft me bo hajr ya Rabbel Alamin. Lusim Allahu subhanahu wa taala për mesit ton dhe muslimanëve, Allahu me largue sherrin. Dhe me zbrit rahmetin dhe me pezullu hidhrimin e tij. Lusim Allahun azza wa jall që Allah me na shtu imanin ya Rabbel Alamin. Xhamati nderuar, edhe një alamet fundit edhe përfundoj hutbën e dytë. Prej alameteve edhe prej shenjave të suksesshme të robit drejt rrugës së Allahut subhanahu wa taala është at-tawakkulu wa iradatu al-akhirah. Mbështetja e fortë e robit në Allahun azza wa jall dhe kërkimi i tij vazhdimisht, qëllimi i tij vazhdimisht bota tjetër, nuk ka kjo dynjaja. Këtë dynja kanë duart e tina, jo në zemër. Dynjan e kanë duart e tina, jo në zemër. Qëllimi i tij është se për çdo punë, për çdo telash e sikleti mbështetet Allahut, e din që Allahu ka mja zgjedh problemet. Edhe qëllimi i tij kryesor është bota tjetër, ahireti. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Me këtë shkak, me këtë sebeb po du me lidh hadithin e Rasulullahut, ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, len yashba mu'minun min khairin. Muslimani, besimtari, kur nuk ngihet prej punëve të mira. Muslimani, besimtari, kur nuk ngihet prej punëve të mira, kur nuk ngihet prej ibadeteve, kur nuk ngihet prej leximit të Kuranit, kur nuk ngihet duke dhënë rrugën e Allahut azza wa jall, kur nuk ngihet duke bë vepra që e kënaqin Allahun subhanahu wa taala, hatta yakuna muntahaul janna. Derisa përfundimi i tij është pikësaj dynjas xheneti. Qëllimi i kësaj dynjas është, o xhamati nderuar, që ta fitojmë rahmetin Allahut azza wa jall, të bëjmë punë të mira, ta fitojmë xhenetin. Nuk ka qëllimi i kësaj dynjas na vetëm me hungur, me pije dhe kur gjë puna. Allahu na udhëzoft neve, e me neve udhëzoft edhe familjarët tonë ya Rabbel Alamin. Lejoni përfundimisht edhe një hadith pejgamberit alayhi salatu wasalam edhe përfundoj hutbën inshallah taala. Pe lexojnë mesin e juve. Besoj që qofse prej fillimit hutbës së parë dhe deri gati në përfundim hutbës së dytë, qofse kur gjë s'keni marrë vesh, zbashku unë me juve, ndoshta dikun ja kom qellu apo dikun s'ja kom qellu, mjafton këtë hadith të Resulullahut me majt mend edhe më ju tregu edhe dikun tjetër. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, pe lexoj edhe një arabisht për hatër vllaznive ton arab që i kemi këtu. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, men kanat al-akhiratu hammu, ja'ala Allahu ghina'ahu fi qalbi, wa jama'a lahu shamlahu wa atathu ad-dunya wa hiya raghima. Ka thënë Resulullahu sallallahu alaihi wasallam, ai që botën tjetër qëllimin e tij kryesor e ka, ai do t'ja mbledh, Allahu subhanahu wa taala do t'ja lehtëson punët e kësaj dynjas. Qofse ti edhe unë kena qëllimin e botës tjetër, po jetojmë këtë dynja, po qëllimin e kemi botën tjetër. Këtë dynjaja çka u këto probleme të lashat, Allahu po na i lehtëson. Pastaj çka po thot? Dhe zemrën e tij Allahu kam ja knaq. Çdo njonin që po takojmë, dytin, tretin, i mërzitum, i pikllum, me stres. Ku është problemi? Ku e ki qëllimin ti? E ki qëllimin e kësaj dynjas? Apo e ki qëllimin botës tjetër? Qofse ki qëllimin e botës tjetër, mos u mërzit se Allahu ka me ta lecu zemrën. Allahu ka me ti mbledh punët e tuja.
Pastaj po thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, dhe do t'ja bën që dynjaja të ec pas tina, e jo ky me ec pas dynjas. Dynjaja ka me ec për tyje, do të thonë mos u frikso, rrezikun e ke caktuar. Mos u tut. Merri shkaqet sebepet. Dynjaja ty ka me të njek. Pastaj thot pejgamberi alayhi salatu wasalam në vazhdim të hadithit, "Wa man kana ad-dunya hammu, ja'ala Allahu faqrahu bayna 'aynayhi wa farraqa 'alayhi shamla, wa lam ya'tihi min ad-dunya illa ma quddira lahu." Au kema qala Nebiu alayhi salatu wasalam, thot Rasulullahu në vazhdim të këtij hadithit, ai që e bën dynjan qëllimin e tij, kush e ka këtë dynja qëllim kryesor, nuk e ka botën tjetër, e ka haru botën tjetër, e ka haru xhenetin, e ka haru Allahun azza wa jall. Ai që e bën dynjan qëllimin e tij kryesor, Allahu do t'ja shpërndaj punët e tij. Allahu do t'ja bëj katastrofë punët e tij. Sot shumë për njerëzve po ankon, katastrofë punë të hoxha i kemi, djali s'po më respekton, vajza kështu, menusën si kom punë të mirë, ai tjetri kështu, ai po don me më dalë rrugës, po don me më gjujt me allti, ky të lashe, pse? Qëllimin e kanë këtë dynjaj, se s'pi intereson bota tjetër, Allahu pja shpërndan punët. Kjo është dënim, pa e s'po e kupton. Dhe do të shfaqet varfëria para syve tina. Allahu ka mja shfaq, ka mja qitë fukarallokun para syve. Para syve ka mu friksu shumë. Dhe ai nuk do të merr asgjën nga kjo dynjaja, s'ka me marr kur gjë, përveç asaj që Allahu subhanahu wa taala ka caktuar për të. S'ka kur gjë. Sa dush, lodhu, e ki caktuar me sa me fitu. Bëni qëllimin ton për këtë dynja ahiretin, e mëse bon qëllimin ton për këtë dynjan, sepse qofse bon dynjan, Allahu po t'i prish punë, por qofse bon ahiretin, Allahu subhanahu wa taala po t'i ndreq punë. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, ju premtova për me qenë hadithi i fundit, po ma boni halal, dhe një hadith të Resulullahut nuk po muj me përfundu khutban, pa e thonë edhe këtë hadith të Resulullahut sallallahu alaihi wasallam, ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, "Inna Allaha qassama bainakum akhlaqakum, kama qassama bainakum arzaqakum." Allahu subhanahu wa taala ka shpërnda mesin e juve moralin, secili t'ia ka dhënë moral. Dikun ai ka dhënë moral të mirë, dikun ai ka dhënë moral të keq, dikun ai ka dhënë sjellje të mira, dikun ai ka dhënë sjellje të këqija. Ashtu sikur që secilit për juve ju ka caktuar domethënë risk, furnizim. Secili për juve keni të caktuar furnizimin, sa keni me fitu, sa s'keni me fitu. Edhe keni të caktuar me çfarë moral keni me pas, të mirë apo të keq. Pastaj thot pejgamberi alayhi salatu wasallam, "Wa inna Allaha yu'ti ad-dunya man yuhib wa man la yuhib." Allahu ja jep dynjan kuna don edhe kuna nuk don. "Wa la yu'ti al-imana illa man ahab." Por nuk ja jep imanin, besimin, kuptuarit e kësaj fejes, namazin, leximin e Kuranit, qëllimin e kësaj dynjas, illa man ahab, përpos atë njerin që e don Allahu subhanahu wa taala. Lusim Allahun azza wa jall, Allahu më na dasht e na më dasht Allahu subhanahu wa taala. Të nderuar vëllezër, aty ku gabuam ka qenë prej neve, edhe prej nefsit tem, pi shejtanit, ose prej mos përgatitjes time, aty ku ja qelluam ka qenë për unës Allahut subhanahu wa taala. Kërkoj falje për zgjatjen e hutbës. Lut Allahun subhanahu wa taala as sa frimarje keni marr, Allahu frimarjet e juaja të regjistrojnë në punë të mira ya rabbel alamin, dhe lutim Allahun pasi që të ngritemi dhe shkojmë, dalim nga xhamia, Allahu të na i fal gjunat ya rabbel alamin, të na shtoj imanin, dashurinë ndaj Allahut dhe dashurinë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rfa maqtaka wa ghadabaka anna ya rabbel alamin. Allahumma ansur المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ادخلنا جنتك برحمتك يا ارحم الراحمين.